Sapo ka nisur seanca plenare, do të shkojmë në parlament e ndjekim. Koncesionet në shëndetësi dhe një herë tjetër duke vjedhur paratë e taksapaguesve europian. Dhe për këtë ndodhet në burg. Dhe ju do duhet ju shqetësoj se si guxon ky kriminal të futet në ambientet e kuvendit, në sallën ku deputetët janë në mbledhje pune dhe të kërcënoj deputetët e opozitës. Dhe ju do duhet keni qëndrim për këtë, jo për etikën tonë të komunikimit. Së dyti, dje në konferencën e kryetarëve ju keni vendosur të mos i jepni më shumë kohë Komisionit Hetimor të Sterilizimit dhe Check-upit, edhe pse ai komision nuk ka përfunduar ende planin e vet të hetimeve. Dhe sipas ligjit, të përfundosh pa mbyllur planin e hetimit do të thotë ti mohosh opozitës të drejtën për të hetuar. E dini ju, zonja Spiropali, që atë komision ende nuk ka dëshmuar një nga përfituesit e këtij koncesioni, njeriu që merr taksat e shqiptarëve për shërbime që nuk i ka ofruar, që është objekti i punës këtij komisioni. Dhe ju si kryetar e kuvendit keni për detyrë t'i siguroni gjithë mundësinë komisionit për të hetuar, dhe jo t'i mbyllni atij punën në kundërshtim me rregulloren e kuvendit, në kundërshtim me ligjin për komisionet hetimore, në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Ju mendoni që duke penguar të drejtën e opozitës për kontroll parlamentar, që ishte edhe një nga shqetësimet, meqense ju shqetësoheni shumë për çështjet e integrimit evropian, edhe ju personalisht, një nga shqetësimet e ngritura në Progress Report ishte ngushtimi i hapësirës opozitës për të ushtruar të drejtën e vetë kontrollit parlamentar. Ja ku e kemi shembullin. Pse nuk bëheni ju zëdhënëse e kushtetutës në këtë rast, e ligjit dhe rregullores, për të lejuar opozitën, për të vijuar punën? Si është e mundur që pa përfunduar i gjithë plani hetimeve, ju thoni nuk ju japim më shumë kohë, se përtojnë deputetët tuaj për të punuar, ndërkohë që detyra atje është të përfundojnë hetimin, zonja Spiropali. Prandaj ju lutem, ta rishikoni atë vendim, së dytit keni një qëndrim si pas regulores kuvendit për dënuar shantajin në kryet detyres që një kriminel në burg i ka bërë deputetve në ambientet e kuvendit, se jeni kryetare e kuvendit dhe keni për detyr këtë, dhe stretit lejoni funksionimin normal të komisionit hetimor. Zoti Bardhi, kërkesa që ka ardhur në drejtim të kryetares për shtyrjen e afatit të komisionit hetimor i është paraqitur konferencës së kryetarëve dje, edhe pse nuk kishte një vendim të ndërmjetëm nga komisioni hetimor. Pra, t'ju them të vërtetën, diem pak në faj që e kam çuar atë kërkesë nga komisioni, pra nga 7 kërkesa e 7 deputetëve të opozitës në konferencë të kryetarëve, sepse normalisht pa një vendim të ndërmjetëm nuk duhet ta kisha paraqitur në konferencë të kryetarëve. Por për hir të debatit dhe të faktit që ka një rëndësi të posaçme, hetimi unë e kam paraqitur në konferencë të kryetarëve, ku sigurisht që antarët tuaj në atë konferencë, kryetarët e komisioneve, kanë marrë pjesë në atë debat, është diskutuar dhe në fund është votuar për mos shtyrjen. Ai komision është shtyr 2 herë, ju e dini shumë mirë, dhe është shtyr me dëshirën patjetër për t'i dhënë mundësi që komisioni hetimor të dalë në disa konkluzione, të bëjë detyrën, po ju lutem, jo të shpërdoroj detyrën. Edhe pse unë nuk jam shprehur në atë konferencë kryetarësh, qëndrimi ka qenë i qartë. Në bazë të ligjit duhet që të kishte një vendim të ndërmjetëm nga komisioni për t'ia paraqitur konferencës së kryetarëve. Ju lutem, pavarësisht kësaj është paraqitur në konferencë kryetarëve dhe është votuar që ai komision të përfundoj detyrën sipas ligjit dhe kohës që i është dhënë nga Kuvendi i Shqipërisë. Sa i takon tjetrës, zoti Bardh, ju lutem, sa i takon asaj se kush është kriminal, atë e përcakton prokuroria dhe gjykata. Besoj për këtë jemi dakord. Dhe për sa kohë dikush vjen si dëshmitar në kuvendin e Shqipërisë, tregon patjetër gatishmërinë për
për të folur, për të paraqitur, për të dëshmuar, duhet të jepet mundësia që kjo të ndodhë. Sa i takon pretendimeve të tjera, unë do i shoh me shumë vëmendje, jam bërë me dije sot në mëngjes, pa tjetër jam e sigurt që Garda ka respektuar rregulloren, po gjithsesi, ju lutem, do shihen me shumë vëmendje si pamjet aty, si fakti që dëshmitari ka qëndruar për orë të tëra dhe nuk është prezantuar, ashtu edhe rregulloria e mënyrës funksionimit. Pra nuk mund t'jap një koment sot për këtë, sepse sot në mëngjes jam bërë me dije për kërkesën tuaj që besoj do vijë me shkrim. Mund të vijojmë, kanë kërkuar sqarim, zoti Bardhi. Zonja kryetare, së parit kanë informuar gabim, sepse nuk ka asnjë rregull në ligj, nëse ka lexojeni dispozitën dhe nenin përkatës, nuk ka asnjë rregull në ligj që kërkohet vendim i ndërmjetëm nga Komisioni për shtyrjen e afatit. Është një rregull që ju e keni vendosur në vendimin e krijimit të komisionit, sigurisht që është në kuadër të gjetjes konsensusit për zgjatjen, por afati i veprimtarisë së komisionit është kompetencë ekskluzive e propozuesit për ta paraqitur në konferencën e kryetarëve dhe vendimarrje e konferencës së kryetarëve. Kështu thot ligji. Pra është konferenca e kryetarëve që përcakton kozgjatjen e veprimtarisë së komisionit. Së dyti, nuk ka rëndësi se kush e ka sjellë çështjen në konferencën e kryetarëve. E rëndësishme për konferencën e kryetarëve do duhet të jetë: komisioni e ka përfunduar punën e tij apo jo? Dhe unë po ju deklaroj këtu dhe mund ta verifikoni që komisioni nuk ka përfunduar ende planin e tij të hetimor, planin e tij të punës. Dhe sa kohë nuk ka përfunduar planin hetimor, nuk mund të ndërpritet veprimtaria e komisionit. Madje absurditeti juaj, zonja Spiropali, ka shkuar deri aty sa afati i komisionit ka përfunduar dje dhe ju nuk i keni dhënë kohë komisionit as për të hartuar raportin përfundimtar që do duhet i paraqitet seancës plenare. Pra praktikisht ju e keni vrarë pa produkt komisionin hetimor. Nuk e keni lejuar opozitën të bëj punën e saj. Më thoni sa dhe si komisioni hetimor, kur i ka përfunduar afati sipas vendimarrjes që ju keni marrë dje në mënyrë të njëanshme në konferencë kryetarëve, do duhet mbledhet për diskutuar raportin e vet përfundimtar, se duhet ja paraqisë saj seance siç thot ligji. Prandaj vendimarrja juaj e djeshme është tërësisht në kundërshtim me ligjin, është tërësisht në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe me të drejtën e opozitës për kontroll parlamentar. Dhe po ju sqaroj edhe një herë dhe po ja kërkoj me shumë mirësjellje, reflektoni, rimblidhni konferencën e kryetarëve, zgjasni afatin e komisionit hetimor, të mbarojmë planin e punës, sepse është e vërtetë që e kemi zgjatur dy herë, po e di sa e keni zgjatur. E keni zgjatur me dy javë. Të mbaroj planin e punës brenda një jave, të japim dhe dy javë të tjera kohë për të përfunduar raportin përfundimtar, pra në total 3 javë, dhe të ketë pastaj mundësi që të paraqesin secila palë nëse zbien dakord me raport për bashkët në seancë plenare. Por mos pengoni punën e këtij komisioni. Së dyti, se thash, dëshmitari ka shprehur vullnet për të ardhur. Nuk e ka vullnetare ardhjen, zonja kryetare, në komision Ilir Beqaj dhe për të dëshmitar. E ka për detyrë, për të përgjigjur aty. Edhe për të përgjigjur, edhe për të ardhur, e ka detyrim. Po duhet lejohet. E ka detyrim ligjor. Ajo që ka ndodhur gjatyre 48 orëve në komision është që dëshmin Ilir Beqaj do ta japi sipas rregullave që i cakton vetë në paraburgim. Ndërkohë që komisioni nuk vepron me rregullat që cakton në paraburgim apo pikturon në paraburgim se ka kotë lirë Ilir Beqaj. Komisioni vepron sipas rregullores vetë funksionimit, sipas rregullores kuvendit, sipas ligjit për komisionet hetimore, sipas kodit të procedurës penale. Dhe ju si kryetare e kuvendit do duhet kujdeseni se kjo është detyra juaj sipas rregullores që veprimtaria e komisionit të jetë në përputhje me ligjin, jo të jetë në përputhje me rregullat që i cakton vetë Ilir Beqaj. Thotë do vi në komision dhe do flas
si pas një procedure që e caktoj unë. Jo, do flasi si pas procedurës, pa jamohuar të drejtë në fjallës, po si pas regullat funksionimit të kuvëndit. Nuk mund marim ne mjetet posaqme, a i mundoj të ketë mbra pas i sfond, edhe një tank me ty të ndrejtuar deputetve të opozitës, për të intimiduar. Po këtë nuk e lejon regulloria. Prandaj dëshmia e ti do duhet meret si pas regullave të kodit të procedurës penale. Kur thirresh në prokurori, ti nuk shkon me videoprojektor me vete, e mbarova, të kryetari, për të asjaruar për opinionin publik, se në komision ka patur më shumë debat dhe nuk është kuptuar çështja. Ku ti shkon në prokurori për të dëshmuar dhe vlejnë të njëjtat rregulla edhe në komision, nuk merr PowerPoint me vete, nuk merr as makina me letra me vete, shkon dhe i nënshtrohesh dëshmisë sipas rregullave që cakton kodi i procedurës dhe prokurorët që të marrin në pyetje, jo sipas rregullave që cakton ti vet. Kështu funksionon dhe komisioni. Prandaj ju lutem dhe po e them për herë të dytë, me shumë mirësjellje ndërhyni, të lejoni vijimin e veprimtarisë komisionit hetimor, është një drejt kushtetuese e opozitës, të lejoni zgjatjen e afatit të paktën 3 javë që të kenë mundësi, brenda një jave të përfundojmë planin hetimor dhe 2 javë të japim kohë dhe është krejt e arsyeshme që të shkruajnë raportin dhe të prezantojnë raportin për të patur mundësi të respektojmë gjithë bashkë kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Zoti Gogu, keni kërkuar fjalën. E nderuar zonja kryetare, e mirë kuptoj tërësisht tolerancën tuaj për t'i dhënë opozitës kohë të pamjaftueshme për të ngritur për procedurë çështje të cilat nuk janë gjë tjetër veçse pjesë e strategjisë së tyre për të bërë një show politik. Nëse je interesuar për të vërtetën, dëgjo dëshmitarët dhe mos i lër 48 orë të presin salloneve të kuvendit. Nëse je interesuar për të vërtetën me çfarë do lloj mjeti që ata duan të paraqesin dëshminë e tyre, pranoje. Dhe mos ajde dhe mos u trëm nga PowerPointet. PowerPointet anglisht kur duket sikur është armë, po është një është që ndonjëherë mund të jetë dhe powerless, mund të jetë dhe pointless. Por mos u trëmni. Mund mos u trëmni. Pranojni dëshmitarët atje. Tani zonja kryetare, për sa i përket se e mora fjalën për procedurë, për sa i përket pretendimit që konferenca e kryetarëve na paska vendosur gabim, ndërkohë që kërkesës së komisionit i mungonin të gjitha kriteret formale, dua të sqaroj të gjithë seancën në nder të gjithë deputetëve, të cilët nuk ishin pjesë e konferencës kryetarëve, që juve, ashtu siç ja bët me dije seancës, i hapët rrugën një kërkese që nuk përmbushte kriteret formale. Dhe përsëri, vetëm se opozita ka kërkuar një hetim dhe ja kemi krijuar të gjitha kushtet, e ka kërkuar disa herë dhe ja kemi plotësuar, po ka ardhur me vendim, por ka ardhur, pra ka vendosur komisioni. Ky kuvend ka rregulluar në rregulloren e tij që komisionet janë autonome, vendosin komisionet. Dhe në rast kur komisionet nuk arrin të vendosin, vendos seanca. Në rastin konkret nuk kishte një vendim komisioni, qoftë edhe të pavlefshëm. Nuk kishte. Kishte një kërkesë të 7 deputetëve, po sikur të kishte dhe një kërkesë të 8 deputetëve për ta mbyllur atë, çdo të bënim, pra telashet e komisionit dhe gjithë tollovia e komisionit, i cili nuk po pyet dëshmitarët, ka dëshmitarët atje dhe nuk po i pyet, tregon fare qartë. Ju, zotrinj, jeni të interesuar për audiencë politike. Ju nuk jeni të interesuar për të vërtetën. Të vërtetën e shofin qytetarët atje dhe në momentin kur njerëzit duan të tregojnë, dëshmitari kryesor, ju nuk e dëgjoni, sepse keni frikë, po kërkoni dëshmitar ekstra, tregon që jeni në një mision të pastër show politik. Faleminderit.